Veteja e Fushkosovës që nën fundin e pavarësisë së shtetit serb. Serbët pranuan vasalitetin. Milica, gruaja e Lazarit, vajzneve 13 vjeçare, Oliverën, ja dhuroi haremit të Pajazitit, djalit sultanit. Me siguri keni dëgjuar për betejën e përgjakshme. Ishte 15 qershori vitit 1389. Në frontin e luftës nuk shkuan vetëm sundimtarë të arbresh nga Shqipëria, Gjergj Balsha i dytë, Dhimitër Jonima, Teodor Muzaka, por edhe feudalet shqiptarë nga Kosova, Milosh Nikol Kopiliki, sundimtari Drenicës, Ban Strahinja, sunduesi Trepqes, Gjon Kosnaci, sunduesi Lapit, Musa Arbanasi, sunduesi i Brit Poshtëm, po kështu nga Shqipëria morën pjesë edhe Lek Dukagjini, Gjon Kastrioti e tjerë. Atë që s'ne thonë kronikat e ka përcjellë pika historike, lahutarët e Dardanisë, dhe kam rritur gjerë një ditë tona. Në fush Kosovë murat i parë, prej Drenice del një djalë, fluturon me kalë të bardhë, mes për mes i bjen ushtrisë shkone i falet në altë madhënisë, Tu një tjeta në altë madhni, jam një arbër vendali, e jam ardhë këtu pavonue me t'i pudhdorën me t'nderue, zgjatet mbreti i epkamen, ngrihe djali i bën gjamen, mik pa thirë ke ardhë da i, prej azien dardani, me na marë magjet e mjellit, me na zanë hisën e djelit, gjithë ushtrin e paq me shnet, kjo arbëni ka bijt e vetë, ta dhe në kryet maj kapicës jam Miloshi prej Drenicës, Mbret e karajla shpesh gabohen, bitë arbrit nuk pushtohen. Një ushtri ju hodh djaloshit, zojt e malit bajnë qudi, kush po ngjitet për një atbri, ec një trup me kryet ndorë, bahet mali bardh dëborë. Mirë po, sundimi i gjatë Osman ndikoi negativisht në evoluimin e këtyre këngëve. Ato me kalimin e viteve u zvetnuan, duke humbur edhe karakterin historik, o veshën me petkun legendar dhe mitik. Invadimi turk e pashqyroi si marshim të shenjtë për çlirime për përhapjen e islamit dhe, duke mos i pëlqyer vrasi sultanit tjetë shqiptar, bëri edhe ndërrimin e emrit, e quajti Milosh Obiliki. Kështu, si kur humbëm heroin ton, pa falem tjerë dhe që e mirë pritëm, dhe u gëzuan, kryuan kulte e mitet të rreme. Dhe të referohemi disa qaste autorit Bedri Tahiri, i cili ka publikuar një studim interesant. Trimi parë nga Drenica që një historia, pa dyshim është Milosh Nikol Kopiliki, ishte luftar dhe prish i njohur, si dhe pasanik i matë, i cili zotron të pronat shumë të Edbegata në Kopilik të Drenicës heroike, u martua me vajzën e car Lazarit, dhe kur Osman të vërsullin këtej Dardaneleve, u lidh me koalicionin e krishterë antiturk. Vetë Sultan Murat i parë, Miloshin e njihte si njërin nga sundimtarët e Dardanisë dhe si kundërshtarin më të rrezikshëm. Para se të nisej këndej, ati i dërgoj letër, ku i kërkon të haracin e 7 vjetve dhe qelsat e 7 kullave në Qyqavicë. Madje, i kishte propozuar që të shkëputej nga koalicioni i krishterë, me kush që të siguron të pushtetin e plot në Kosovë. Kronisti grek Ioan Dukas në thot se Miloshi letrat e mbretit ja kishte treguar vazhdimisht car Lazari, i cili e kishte këshiluar Miloshin të pranon të propozimet e sultanit, por Miloshi ishte i vendosur për fillimin e luftës dhe për sakrificat supreme, karati u rështuan edhe prisit e tjerë të arbërisë. Teodori II i Muzakajve, sundimtari Beratit dhe Mizekjes, njihet edhe me emrin Musa Arbanasi, gjegjësisht Musa Kesegja. Këtrim shqiptari doli përballë princit serb, Karalej Viçe Markut, i cili pas rënjes së datit Vukashinit në betejën e Maricës në 1371, që bërë mbreti Makedonisë. Në fund, pas përpjekjes shumë të arrin të mund kundërshtarin, por tradhtohet prej tij dhe epson. Mbetet në fush betej, e emri i tij me ngjyrime të tjera etnike, zhuri vend në të gjitha shkrimet dhe këngët serbe, ai shkalitur edhe në përmendorin e Gazimestanit të ngritur më 1953. Shikoni pra, si vidhen heronjë shqiptar, pjesëmarrjen e Musa Arbanasit ose Theodori II Muzakës në betejnë e Kosovës nuk e dëshmon vetë me pika popullore serbe, por edhe kronikat mesjetare shqiptare. Një piti i Gjon Muzaka shkruan se Teodor Muzaka, biri i dytë i shtpiston dhe zotrin të tjerë të Shqipërisë të lidhur mi distyre shkuan së bashku në betej, por aty u thyen të krishterët dhe beti i vrari përmënduri Teodor, i cili kishte marrë me vetë ere partet të mëdha shqiptarës. Ishte përleshja fatale 15 qershorit 1389. Dy ushtrit qëndronin ball për ball, në krye kalorësit me flamu e ngritur lartë. Shqiponja dy krenare shikon të vëngër gjysmën e zbehur. Luftoj me thika, me hanxar, me sopata. Kokat e prera notonin në rëket e gjakut. Kuajt e harbuar qëndronin vetëm në këmbët
e prapme. Miloshi mundi të afrojte truprojat e sultanit, kërkoj të atakonte, dhe ja ku ishim balë për balë, në zorëthikën që kishte fshehur në parzmore dhe goditin zemër, pasta i preu kokën. Edhe kronishti turka Shikzade Pasha e shnoj këtë ndjarje në flet të zverdurat kronikës që me zile dzoheshin. A i përfundon të se betejnë e fituam, ka urt i thujem ke, Lazari u vra, edhe kur po e gëzonin fitoren, na Qyqavica zbriti një pabes i quajtur Milosh Kopili dhe e theri padishahun me hanxhar të helmu. Kronisti tjetër Osman Enveriu këtë trime quen Pritës dhe Ban. Humanisti nga Raguza Felix Petanqi i thot Prinç Ilir, dërsa humanisti tjetër Marin Beçikemi e pakzoi Perandorin Iziz. Heroizmi i princit nga Drenica mori dhenë, trupin e ti të bërë cop-cop ja bartën shokët deri në Rezal, aty e varosën pra një bungu një mzak. Varri Miloshit është në varezat e këti fshati, afër shkollës soqme, dalohet me gjatësim bi 2 metra, me gur karakteristik dhe një lisë shekullorë mbi krye. Po mirë, po me Sultan Muratin, qëfar ndodhi, ku përfundoi trupi ti? Është fshati Mazgiti Obilikit, toka ku prehet Sultan Murati, i vrarën betejnje famshme të Fushkosovës. Tyrbja ose ndërtesa në të cilën vendosur varri është rrethuar me varret personave e që kanë ruajtur në për dekada. Janë gjashtë shekuj, e numri i tyrbedarëve apo i atyre varruajtësve është i madh. Tyrbja e Sultan Muratit është vepra me vjetër arkitekturës osmane, u ndërtuan shekullin e 14. Dokumenti i varrit tregon se deri në vitin 1660 nuk ka pasur riparime tyrbes. Pra, për këtë arsye, Ahmet Pasha, kur erdhi për të vizituar Trojet ose veriun e Arbëris në shoqërinë e Blihat Çelebiut, adhuroi një mirezva kurush që janë dhanë popullit musliman për pastrimin dhe rinovimin e varrit. Për një javë mjeshtrit kanë ndërtuar një mur të lartë dhe një derë dhe kanë mbjellë shumë lloje të fidanëve frutorë. Në vitin 1825, komandanti i ushtrisë Osmane, Hyrshit Pasha, bëri përsërim rëmetimin e tyrbes. Në vitin 1907, nga anë e sultanit dytë Abdul Hamid Khan, tyrbeja u rinovua përsëri. Pas luftës dytë botërore në vitin 1960, varri ishte vënë në patronazhin e shtetit Jugoslav kundrejt pagesës. Po mirë, përse duhet të qëndroi varri i një vrasi në gjirin e tokës Dardane? Faleminderit.